Me disa kilogram më pak, princesha e Monakos rikthehet në rrjetet sociale pas sëmundjes. Princesha 43 vjeçare e Monakos, Charlene, është rikthyer në rrjetet sociale, buzëqeshur me disa kilogram më pak, veshur me bluzë të zezë, me roza në qafë. Bashkëshortja e princit Albert i dytë shkroi shumë shkurt: Zoti ju bekoft. Mediat e huaja shkruajnë se mesazhi ndoshta u drejtohet të gjithë atyre që u luton për shëndetin e saj. Kujtojmë se në fillim të shtatorit, Charlene u dërgua me urgjencë në spital në Afrikën e Jugut pasi pati probleme shëndetësore. Thuhet se pati një infekcion të rënë të veshit, hundës dhe fytit, me të cilën u infektua në Afrikë që në muajin maj. Prej atëherë, ajo nuk e takoi për disa muaj familjen, ka realizuar 3 operacione. Në fillim u mendua se mos kishte një krizë mes bashkëshortëve, duke qenë se nuk po shfaqeshin më së bashku, por më pas lajmi për problemin shëndetësor qetësoi situatën. Ish notarja dhe modelja Charlene është me princin Albert i dytë Monakos që prej vitit 2006. Në vitin 2010 u fejuan dhe në 2011 u martuan. Binjakët e tyre erdhën në jetë në vitin 2014.